nderuar teleshikues, ju flas nga studio e emisionit Opinion, si çdo të hënë martë mërkur, në orën 22 dhe të njëjtën në orën 21. Emisioni sot do rifokusohet sërish në ngjarjet, në protestën qytetare në Tiranë. Protesta e cila nisi nga një shkëndij për arsye të investimit në Zvërnec, duket se i ka tejkaluar për masat e thjesht investimit. Edhe pse Zvërneci mbetet pika kryesore në pjesën më të madhe të fjalimeve të oratorëve të protestës, protesta duket se shkon përtej saj. Kërkohet një lloj, protesta është një lloj reflektimi ndaj po quaj situatës ekonomike në vend, problematikës me arrogancën politike, kryesisht mazhorancës, por natyrisht edhe të gjithë forcave politike, me shërbimet gjithmonë më shumë të vështira për qytetarët dhe me një lloj ndrydhje të gjatë qytetare që me sa duket ka arritur shpërthej jo tek partitë politike siç pritej, po përmes një proteste qytetare. Por pika kryesore në një protestë të tillë, numrat duket se nga dita në ditë vijojnë të shtohen, është pyetja: si do të adresohet? Deri tani ka arritur të shkoj, po themi, të futet protesta në një vijë, por si do të ishte zgjidhja? Natyrisht që të gjitha rastet, e vetmja zgjidhje janë zgjedhjet. Nuk ka në asnjë sistem demokratik, nuk mund të ketë zgjidhje pa zgjedhje. Që do të thotë, edhe nëse kryeministri jep dorëheqjen, detyrohet të japë dorëheqjen, ai sërish do të hyjë në zgjedhje sipas kushtetutës shqiptare brenda 45 ditëve apo 2 muajve. Edhe nëse protestuesit arrin të ndalojnë një projekt, gjithsesi pjesa tjetër, pra pjesa politike mbetet. Dhe zgjidhja e vetme në çdo sistem demokratik zgjidhja e vetme janë zgjedhjet. Ne do të diskutojmë për këtë çështje në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë të emisionit, ndërkohë që në pjesën e tretë në historitë e tenjtës do futem tek një histori që është çuditshme. Deri tani kemi folur, është çuditshme, shumë interesante. Deri tani kemi folur kryesisht për bizneset e nisura në vitet 90, shqiptarë që i kanë nisur me të gjithë vështirësitë. Ndërkohë që pak kohë më parë, pra pak vite më parë, Yuri Kadiu mbriti në Shqipëri mbas studimeve në Britaninë e Madhe. Qelloi që gjatë gjithë viteve të studimeve ai ishte fare pranë një supermarketi që merrej me prodhime bio. Me të mbritur në Shqipëri, ai vendosi të ngrinte një supermarket me prodhime bio të certifikuara nga Bashkimi Evropian. Pra të certifikuar nga Bashkimi Evropian, arriti të ngrej BioU, CEO i cilës është tani, që është supermarketi, pra po them rrjeti supermarketeve, kanë 10 supermarkete sot në Shqipëri, 7 në Tiranë dhe 3 në të gjithë Shqipërinë, të cilët 65% të prodhimeve i kanë bio, 100% bio të certifikuara. Tani duhet bërë një dallim nga produktet e freskëta që ne i quajmë bio, sepse rriten nga bujq apo prodhim pra pa kimikate e tjerë, nga prodhimet e certifikuara bio të Bashkimit Evropian. Historia ti është shumë interesante, unë kam shkuar për ta nisur që në furrën e bukës, ku ata prodhojnë bukë me miell 100% bio, duke vazhduar në pas deri tek rrjeti i supermarketeve, që tregon edhe një rritje të kujdesit të qytetarëve për vete. Pra fakti që një supermarket me pikpyetjet e mëdha nëse do të funksiononte apo jo, sot është kthyer në një rrjet supermarketesh mjaft kërkuar në të gjithë Shqipërinë. Ndiqeni në pjesën e tretë të emisionit. Ndërkohë, para se të nisim me prezantimin e 6 të ftuarve në studio, ka 2 ngjarje sot që pavarësisht se protesta duket se i lën hije, janë ngjarje mjaft të rëndësishme. Njëra që është tragjike është humbja e jetës një polici në detyrë, i cili është vrarë sot në zonën e Maliqit. Në radhë parë dua të shpreh ngushëllimet familjes së tij dhe gjithë kolegëve të tij. Humbja e një jete në detyrë është padyshim një akt shumë i rëndë për gjithë shoqërinë shqiptare, ai meriton patjetër titullin dëshmor i atë dheut. Ndërsa ngjarja e dytë është një akuzë e re e komunikuar sot nga SPAK ndaj ish-zëvendës kryeministres Belinda Balluku dhe njëkohësisht thirrja në SPAK për orë të gjata të njërit prej menaxherëve më të njohur të futbollit shqiptar, Iglitare, si menaxheri i Milanit, i cili ka dhënë shpjegime SPAK pikërisht për çështjen që lidhet me Belinda Ballukun. Për arsye të protestës tash nuk fokusohemi dot tek këto ngjarje, po ditën e hënë me siguri nëse nuk do ketë intensitetin e përditshëm, do merrem me këto dy çështje. Por për të bërë një shpjegim të vogël të dyjave, do kemi në lidhje të drejtë për drejtë Glidona Dacin nga Klan News. Glidona, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Blendi. A mund të më shpjegosh shkurt të lutem dhe përmbledhas momentet kur oficeri i policisë shtetit ka humbur jetën në detyrë? Atëherë do doja ta nisja së pari se si arriti policia të siguronte një informacion që pikërisht Violant Braçellari, 43 vjeç, ndodhej i fshehur në zonën e Lozhanit në Maliq. Ai ka pasur, sepse ai jetonte prej 10 vitesh atje dhe ka pasur një çoban me të cilin e paguante për të kujdesur për baktit. Sipas informacioneve policore, çobani ka kërkuar 43 vjeçari 2 ditë leje që shkonte te familja, ka pasur një konflikt mes tyre, çobani ka arritur të largohet dhe ka shkuar ka bërë denoncimin në polici e Maliqit për sa i përket dhunës së ushtuar nga personi i cili e kishte marrur një punë.
Në verifikimet që ka bërë policia në sistem, ka rezultuar që pikërisht Violant Baçellari ishte një person në kërkim për 10 vitesh, i dënuar me 10 vite burgim nga ana e drejtësisë shqiptare për kultivim të lëndëve narkotike dhe trafikim i saj. Është ngritur me njëherë grupi punës, janë angazhuar 40 efektiv të policisë, ka qenë në drejtim të operacionit vetë drejtori i policisë vendore të Korçës, 2 nëndrejtorë, 2 shefa komisariatësh dhe struktura shqiponja dhe të rendit. Kanë shkuar dhe kanë bërë rrethimin e zonës dhe kanë filluar së pari sepse kanë ecur disa orë në këmbë për shkak të zonës malore dhe duke qenë se ishte edhe terreni shumë i thyer. Kanë kërkuar fillimisht i bërë thirrje që ai të dorëzohej. Në momentin që ka parë që është i rrethuar nga ana e strukturave të rendit, ai ka hapur zjarr në drejtim të tyre duke qelluar me Kalashnikov. 2 prej plumbave fatkeqësisht kanë prekur efektivin 34 vjeçar, të cilët i shkaktoi vdekjen, ndërkohë që nga ana tjetër një efektiv tjetër, po ashtu Edison Adri, ka mbetur i plagosur, ka një plumb në pjesën e nofullës. Do doja të bëja edhe një sqarim, sepse është folur gjatë ditës së sotme që 43 vjeçari ka qenë pjesë e forcave komando. Të paktën më rezulton nga verifikimet dhe nga informacionet që u kam që në vitin 2004 ka qenë pjesë e forcave të armatosura për pak ditë dhe është larguar dhe ka pasur dhe një procedim penal në lidhje me këtë çështje. Po vetë autori është i plagosur? Është plagosur sepse në momentin që ai ka hapur zjarr në drejtim të strukturave të policisë, efektivët janë kundra përgjigjur, ka plumba në pjesën e barkut, është transportuar dhe ndodhet në spitalin aktualisht të traumës për të marrë edhe ndihmën mjekësore. Ndërkohë që në atë zonë ku ai jetonte, kishte ngritur disa sera, ju po i shikoni edhe në pamje, ku kultivonte fruta perime dhe po ashtu kishte edhe baktit për të cilat kujdesej. Deri në këtë fazë të hetimeve Blendi, dua të sqaroj që nuk rezultojnë ose nuk kanë gjetur grupi hetimor të dhëna që mund të merrej edhe me palishmëri të tjera si kultivimi i lëndëve narkotike. Gridona, po gjendja e policit të plagosur si është? Të paktën nga spitali i traumës më është konfirmuar që është jashtë rrezikut për jetën, por gjithsesi ai do vazhdojë të ngelet në trajtim mjekësor deri në rikuperimin e tij të plot. Atëherë rikthehem dhe të çështja dytë, ju e keni mbuluar sot paraqitjen në SPAK të Iglitares dhe njoftimin e SPAK për akuzën e re ndaj Ballukut. E para, për çfarë akuzon Ballukun SPAK dhe më pas pse është thirrur Iglitare? Atëherë, zyrtarisht, zonja Balluku është në hetim për veprën penale të shkeljes së barazisë në tendra për 2 episode, toneli Llogaraz dhe lotet e Unazës së Madhe. Aktualisht, prokuroria e posaçme në njoftimin e saj për shtyp sqaron që në drejtim të zonës Balluku janë duke kryer veprime të ndryshme hetimore edhe për veprën penale të korrupsionit pasiv dhe pastrimit të parave, të dyja të kryer në bashkëpunim. Që do thot është në hetim dhe për këto 2 çështje? Pa diskutim që është në hetim edhe për këto 2 vepra penale. Janë 2 vepra penale të reja të cilat SPAK dyshon që ka gjetur indicje të mjaftueshme në bazë të metodave speciale të hetimit, provave digjitale dhe po ashtu nga ana tjetër edhe në bazë të fakteve të tjera dokumentare. Për çfarë pretendohet nga SPAK? Atëherë, prokuroria posaçme ka vënë në sekuestro një vilë në Dhërmi, ku pretendohet që zonja Balluku ta ketë përfituar në mënyrë të palishme gjatë kohës kur ushtonte detyrën e drejtoreshës së Alp Kontrollit, duke favorizuar kompaninë që ka fituar tenderin. Sipas prokurorisë posaçme, në bashkëpunim me varësit e saj, edhe në këtë rast delësërisht Erviz Berberi, kanë favorizuar kompaninë që të fitonte tenderin, i kanë dhënë gjysmën 50% e parave të kontratës në të dyja sepse ka pasur procedurar të ndryshme prokurorimi. Dhe po ashtu nga ana tjetër, në këmbim zonja Balluku ka përfituar këtë vilë, pretendon prokuroria posaçme. Ky është pretendimi prokurorisë posaçme në njoftimin e saj për shtyp. Por nuk bëhet fjalë për një çështje gjatë kohës që Balluku ka qenë zëvendëskryeministre. Me sa pas bëhet fjalë për një çështje të vitit 2014 apo jo? Pikërisht në kohën kur zonja Balluku ushtronte drejtyrën e drejtoreshës së Alp Kontrollit. Po Iglitare çfarë donte? Atëherë, sipas prokurorisë posaçme, në gjitha provat që ka grumbulluar SPAK deri më tani, rezulton që kjo pasuri që pretendohet që është përfituar nga zonja Balluku në mënyrë të palishme nga pjesa e abuzimit me tenderin, ta ketë vendosur pikërisht në emër të Iglitares. Dhe këtë SPAK e lidh në 2 momente. Së pari me një kontratë fiktive thotë që është lidhur mes pronarit të kompanisë që ka bërë ndërtimin e objektit dhe Iglitares, dhe po ashtu nga ana tjetër në ndikimin e zonjës Balluku ka pasur edhe një kontratë tjetër e cila lidhet me kontratën e Qeras, kontratë dore e sakson prokuroria posaçme, e cila është bërë në datën 25 maj 2022 dhe amendimin e kësaj kontrate në datën 26/4/2024. Këto janë pretendime që ka prokuroria posaçme. Unë ceka dhe më herët që janë përdorur dhe metoda speciale të hetimit. Po çfarë janë këto metoda speciale? Atëherë, metoda speciale janë grupet e vëzhgimit në terren dhe përgjimet. Për çdo gjë tani po na thuhet speciale. Metodë speciale si? Në rastin konkret, metoda speciale të hetimit lidhen me përgjimet,
të cilat mund të jenë ambientale, telefonike dhe të komunikimeve të ndryshme, dhe po ashtu nga ana tjetër edhe vëzhgimet që bëjnë grupet e posaçme. Pyetja e fundit, Daci, çfarë ka thënë Tare kur është pyetur apo nuk ka informacion? Të paktën nuk di të them se çfarë ka deklaruar, ka dhënë shpjegime të gjata sepse ka qëndruar për 5 orë 30 minuta në ambientet e SPA, kur ai doli nga prokuroria posaçme nuk bëri asnjë lloj komenti, edhe pse ka qenë i shoqëruar me avokatin e tij, sepse duhet theksuar, i është komunikuar Iglitares që është duke u hetuar për veprën penale të pastrimit të parave. Edhe Tare është në netim? Edhe Tare është në netim për veprën penale të pastrimit të parave. Atëherë Glidona, të falenderoj, janë dy çështje që mund merrnin vëmendje sot. Insistoj edhe një herë, ngjarja tragjike është humbja e jetës së një oficerit policisë shtetit në detyrë gjatë një operacioni sot për kapjen e një personi të kërkuar, i shpreh edhe një ngushëllimet familje.